Receta për sot Lotus Cheesecake. Një ndër recetat më të shijshme dhe më të lehta për të përgatitur. Për ju që shumë herë më keni pyetur ku t'i gjejmë produktet për të përgatitur Lotus Cheesecake, tash i gjeni në Superviva. Po ashtu do ju zbuloj dhe një sekret të vogël për ju që keni pyetur shumë herë në mesazhe se pse kremi i bardhë nuk është i qëndrueshëm, do ju zbulojmë një sekret të vogël së bashku. Ndiqni recetën në vazhdim. Fillimisht biskutat i kalojmë në blender, por mos harroni t'i ndani 2 copë për të zbukuruar cheesecake-un në fund. Pasi biskutat i kemi bluar, i bashkojmë me gjalpin e shkrirë këtë masë e përziej mirë dhe kalojmë në një unaz që hapet në masinës së 2 cm. Në anën tjetër bashkojmë krem djathtin me sheqer plurin dhe përbërësit e tjerë, shtojmë kremin Lotus, këtë masë e përziejmë për 5 minuta. Ndërsa sekreti qëndron tek përgatitja e krempanës, mos harroni tek krempana gjithmonë shtoni një pako shlag plur apo një pako fill për torta. Kjo ndihmon që kremi të bëhet më konsistent dhe më i qëndrueshëm. Bashkojmë krempanan me djathin, këtë masë e hedhim sipër biskotave, në fund shtojmë kremin Lotus të shkrirë.